إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن أصدق الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Vazhdojmë me pika tjera te kapitulli çka ndalohet për familjarët e të vdekurit. Vajtimi ke e para, pastaj e dyta është me godit faqet me mshu vetës. Ka përmend faqet, po ku do qëtet në trup? Imi ose në gjoks. Edhe me qky teshat. Prej mërzisë s'kajshme. Për këto është argument, hadithi nga Abdullah ibn Mesudi, transmetojnë Buhariu dhe Muslimi, thot, ka thoni dërguari sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lejse minna men letame el hudude wa shaqqa al gjujub wa da'a bi da'wa el jahilije. Nuk është prej nesh, pra po distancohet pejgamberi sallallahu. Nuk është i yne ai i cili e godet i mshon ftyrës vet, tash nuk do të thot nuk bën ftyrë, po përmendem pjesë tjera trupit bën. Çfarë do goditi ose mundot kom pa në shojke, jo tavonin po kur e mur lajmin, s'po di çka ke, diçka nejse, dikun kryesore po i mshon. Krej këto janë ndalum, krej këto janë sjellje me të cilat gjuha e trupit ati i flet se e ka kalu kufit e të lejumës. Nuk është ka menaxhon me këtë lajmë cilin të idhë të cilin e ka marë. Larg sabrit është, shumë larg sabrit është. Edhe pra, shekal gjujub, dy, i shkyn robat e veta, edhe e treta, o dea bi da'wa al jahilije, vajton, ose numron, me vajtim të jahilijetit, kohës ignoran, kohës para islamë, kohës ignorancës. Pra dhe këto janë rëpsisht të ndalume. Tham këtë hadith të transmetojnë Buhariu dhe Muslimi edhe të tjerët. E katërta, me i rujt flokt, krejt botë, si shenjë mërzije, si shenjë zije, pa moj zi, i rujnë krejt flokt. Për këto është argument hadithi të cilin gjithashtu e transmetojnë Buhariu edhe Muslimi, nga Ebu Musa el-Eshariu, thot, vërtet djali ti tregon, Ebu Burde, vëgja Ebu Musa, vëgjaan ve gushje alejhe. E përmendëm këtë rast, këtë hadith, usëmu shumë Iran ka pas dhimbje të atashme edhe është alivanos. Ka ratë efekt Ebu Musës. Kryt e ka pas në prahën dikon njona prej femnave. A ka pas gru, a motër, a kushukun, Allahu alem, nuk po ce këtu. Edhe nuk ka pas, pra, alivanosën të fik nuk ka qenë në vete, nuk ka pas mundësi me akthy, me andalu. Ajo që ka vajtu, e cekëm dersin e fundit, jal gjebela, si bjerë, si mal ti e i madh, ti kështu. Kur ka ardhë në vete, ka thonë pasha Allahun, për gjdo fjallë që ka thojshë, ti a i tiljeja, a qa që fuqishëmja, a qa që i madhjeja. Me thonë, shërin të kom pa. Qysh, se dim, Buhari Muslimi për transmetojnë, sahabiju. Nuk ka dyshim vërtetësi. Këtë është edhe diska tjetër,
po tregon kur është këndell, kur ka në vete, ka thonë, ene beriun mimmen beri'e minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri'e min as-saliqati wal haliqati wal shaqati. Unë distancohem prej atij personi prej cilit është distancu Muhamedi alayhi salatu wasalam. Sepse ai është distancu, pra tash po tregon hadithin, nga ata cilë vajtojnë, nga vajtusja, këtu femnore, po zakonisht këtu femrat ma i bojnë. Wal haliqati, ajo që i rrunë flokt, jo me shkurtu, po i rrunë krejt, me brisk. Asajo nuk do të thot, në hadith po përmend mos me i rru me brisk, me shkurtu bon. Çfarë do gjesti me cilën ja bon me dije se këtë gjest po e boj, për shkak të mërzisë së skajshme, këtë ndalume. O shaqati, edhe ajo, gjithësisht edhe ai, edhe pse përmend gjinia femrore, i cili i shkyn rrobat, teshat i shkyn. Pra është distancu. Çka do të thotë me u distancu pejgamberi alayhi salatu wasalam? Pra nuk është ynë, nuk është prej neve ai. Edhe kjo i bjen se qet jashta islamit. Allah na rujt. Pika tjetër me radh thot ndalohet shprishja e flokëve ose don me shkull. Krejtonin nga një ka përmend i dërguar sallallahu alaihi wasallam, pra po përsëris, çka nën kupton se nuk do të thot lloje tjera të mërzisë së skajshme, nuk do të thot se janë të lejume, edhe ato janë të ndalume, varësisht prej mentalitetit, prej tradicës së vendit, krejt gjitha ato vepra të cilat i te kalon kufit, me ato e shpreh pikëllimin e madh jashtë normales, krejt ato janë të ndaluara. Transmetohet nga Ibn Abi Asid, thot an imraati min al-mubayyi'at, prej sahabikeve, ato të cilat ju kanë besatu pejgamberit alayhi salatu wassalam. كان فيما أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في المعروف الذي أخذ علينا أن لا نعصيه فيه، أن لا نخمش وجها ولا ندعو ويلا ولا نشق جيبا وأن لا ننشر شعرا. Prej atyre gjanave të cilat je kena dho betimin, fjallën, besën pejgamberit alayhi salam për mirësi, veprat mira, edhe mos me e kundërshtu në ato, mos me u rebelu kashi atyre cilat ka kërkuaj prej neve që me madhon fjallën këto keni me bo. E diçka, këto s'keni me bo. E këto që ka ndalu prej atyre mos me grith ftyrën, që tash edhe këto e përmend. Hadithin para prak e përmendi mos me godit ftyrën, tash mos me grith. Pse çka do që të jetë? Po përsëris, çka do që të jetë edhe nëse nuk është përmend hadith. Po munot me pruç vetën si në moment të vujtjes me çka e shpreh pikëllimin e skajshëm. Pra mos me grith ftyrën, mos me mallku, pra bon dua për shkatrim. Kisha vdek edhe une, së mjetot pa ato, e të ngjajshme. Ula në shuka gjejben,
teshat robat mos me shky, edhe on la tash për këtë pikë ka fut, këtë hadith Albani rahimullah, wa in la nanshur sha'ran, edhe mos me shprish flokt, nuk rregullohet, nuk krehet kur del, ka pas përpara ka met prej komunizmit shumë gjana kanë met. Komunizëm sham se kretet jashtë temës. Mashkujt kur takohen puthën. Komunizëm për këto e kanë marrë prej ortodoksëve, e të na prej shkijeve, prej serbëve. E kom pa dhe shtetet arabe, cilat shtete kanë qenë nën jurisdikcion, jo shtet tyne, po në ndikim të Bashkimit Sovjetik. Ata ortodoks, edhe ata halo kamet edhe ata puthën. Ka dhe në Shqipëri, ka dhe hoxhallar, që kanë pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ja Resulullah kur takon me u puth, jo mos me u puth. A me u përqaf, jo mos me u përqaf. Për dorë e folni. Po e nesi thot sahabet, kur pak një kohë ma të gjatë si janë pa, qotë për udhtim, çka do që të jetë. Kur në taku jom përqaf, më me u puth nuk banë. Ka hoxhallar në Shqipërisë, edhe puthën, se po kështu njerëz, po se po. Po dhe të shkijet. A katolik protestant ata ju? Ka vetëm të ortodoks. E prej atyre përmes rusëve ka kalu edhe të komunizmit, ata cilët jonë konë atë sistem. E prej tyne e kom vrejtune atje, ato shtete cilat kanë qenë në ndikim të Bashkimit Sovjetik, halo vazhdojnë ata edhe kur takon puthën. Gishte, thonën e gishtit vogël, me rritë. Me kam kjo konë shumë bagje për hapun. Edhe, mos më u krej, mos më kur me të zeza jo në vesh, për fat keq ka, sidomos gratë edhe të na ka qenë një ko, kur ka pas vdekje, veç të me të zeza jo në vesh. Krej këto prej ortodoksve. Kanë kalu. Lajmërimet që do të vjen edhe kjo. Krej këto prej ortodoksve, prej sërbetena. S'ka lidhje me islam. As me traditën shqiptare nuk ka lidhje. Të na tash, ati në Shqipëri ku në ortodoks nuk e di ata qysh i kanë ato traditat. Po mendoj tash këto me zeza të krejt krishtert, nuk dallohet. Mirë po, për mos më u rregullu, mos më u kre, kjo konë e këtyne shkijeve. Dikush nuk është ru, këto tash hen edhe kjo ndalesa, jo që ka shumë mjekër, po nuk është ru. Zakonisht mdokët jonë konë të lidhur me numrin 40 ditë. Edhe kjo ka lutena, 7-at, 40-at, 6 muje, 1 viti, e kështu me radhë. Krejt prej tyne është kjo. Kjo është pa kur farë dyshimi bidat, jo se mana aj do në melëshu mjekrën si obligim fetar, por një kohë caktume nuk ruhet, pastaj kur kalojnë ato dit, pastaj ruhet. Fillon me rregullu, me u pastru, e kështu me radhë, e kështu me radhë. E kemë hadithin e përgjithshëm, men amile lejse alihu emruna fuwa rad. Transmeton muslimi, kush e punon në vepër, nga Aisha radhiyallahu anha, e cila nuk është prej fes, nuk kërkohet prej tina, ajo vepër refuzohet, nuk pranohet. Hadithi tjetër tash këto këtë dytën e transmetojnë edhe Buhariu dhe Muslimi, gjithashtu nga Aisha. Men ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa rad. Kush shpik diçka në fe, çka s'është prej fes, refuzohet, nuk i pranohet. Ndërsa Nesaiu transmeton kullu bid'atin dalaleh wa kullu dalaletin fi an-nar. Çdo bidat është humbje, devijim, e çdo devijim shpije në zjarr. Allah na ruaj. Pika tjetër me radhë, çka është ndalohet, thot el i'lam an mauti ala ru'usil menair.
wa nahwiha. Lajmërimi për vdekjen e dikujna në majtë të minareve, pra në minare, për fat keq që botena. Hudhejfja radiallahu an, transmeton nga Hudhejfja, thot vërtet transmeton nga Hudhejfja, kana idha mata lahu al-mayt qal la تؤذنوا به أحدا إني أخاف أن يكون نعيا إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن النعي. Kur ka vdek dikush në familjet e tij, ka thonë mos lajmëroni, në përgjithësi ka thonë s'mund më lajmëru, sepse unë friksohem që të jetë vajtim. E kam dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wasalam ka ndalu lajmërimin si fund vajtimi. Tirmidhi ibn Majah edhe Ahmedi e transmetojnë. Thot Albani, nai në gjuhën arabe është lajmërimi për vdekjen e të vdekurit. E kjo çka vjen nga Hudhejfja përfshin nënkupton çdo lajmërim. Mirë po, ka hadithe të vërteta të cilat në raste të caktuara na bojnë me dije se disa lloje të lajmërimeve lejohen. Për shkak kalon te kapitulli tjetër, lajmërimi i lejuar. Pra lejohet lajmërimi për vdekjen e ndokujt nëse nuk ka përgjasim me lajmërimin e kohës së jahilietit. Mundodh ka momente kur obligativ është lajmërimi. Për shkak se nuk ka kush ja lën xhenazën, nuk ka kush e qefinos, nuk ka kush ja fal xhenazën. Për këto i kem hadithet, transmetohet për hadithi për Nejashijun. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, Ebu Hurajra transmeton أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نأى النجاشية في اليوم الذي مات فيه خرج إلى مصلى فصف بهم وكبر 4. Ditën kur ka vdek Nejashiu, Resulullah alayhi salatu wasalam ka dalë në vendin e faljes, ju ka tregu, ju ka lajmëru për vdekjen e tij, edhe i ka mbuar safat, ja kanë falë xhenazën, ku ka marrë 4 tekbire. Pra thënë Buhariu dhe Muslimi transmetojnë. Ndërsa Enesi transmeton, Buhariu e ka rezgjuar këtë hadith, po thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, akhadha ra'ya Zaidun fa usib, thumma akhadha Ja'far fa usib, thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha fa usib. وإن عيني رسول الله عليه الصلاة والسلام لا تذرفان ثم أخذها خالد بن وليد من غير امرأة ففتح له. أمور فلامور është fjala për betejën e Mu'tes. Flamur po udhëhet komandat Zeidi u godit pra ka vdek, Emur pastaj pas i Xhaferi, edhe ky u godit vdeq, pastaj Emur Abdullah ibn Rawaha, edhe ky u godit për vdekje, dhe duke treguar këto thot o ajnej Resulullah sallallahu alaihi wasallam e tedrifan, edhe fillon me i lotu syt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Emur flamurin Khalid ibn Walidi pa urdhër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka caktuar 3 komandanta, 3 udhëheca. Zeidi thot ti je i parë, nëse vritet Zeidi, Xhaferi po ti je i dyti. Abdullah ibn Rawaha thot nëse Xhaferi vritet ti je i treti. Katëtin se ka caktuar. Pa caktim ky vetë ka edhe Allah ja dha fitoren atina. Pra El-Walid ibn Khalid ibn Walidit. Këto këtë hadith thot është me rëndësi me ditë, e ka fut nën kapitull, cilën kapitull Buhariu e ka emërtu babu rrejuli yana ila ehli al-mayt bi nafsihi. Kapitulli kur burri, njeriu
jep, informon, i lajmëron familjarët për vdekjen e familjarët e tyre, vet ai. Thot Ibn Hajeri rahimullah në komentin Buhariut në Fethul Bari, mësimi prej këtij titulli, prej titullit, jo prej hadith, prej titullit të Buhariut. Në ep informat, na tregon, na mëson se çdo lajmërim nuk është i ndaluar. Gjitha lajmërimet nuk janë ndaluar. Mirë po është ndaluar ato lajmërimet cilat janë bë në kohën e xahilietit, ku kanë dërgu njerëz saktum, me shku me ushetit në për shtëpia, me dal në treg, në shesh, edhe me fillu me bërtit me zot nalt me tregu se filoni ka vdek. Albani tash thot, nëse kjo tash është ndalume, kjo formë, çka ishte del në shesh edhe bërtet. As ma par është ndalume në majet minareve me lajmëru vdekjen e dikujna. Halo, nëse merr pare për këto. Hiç pa parë është ndalume. Pa pagesë. Por nëse tash halo ma fuqizohet ndalesa. Shumë fishohet harami. Shumë e qartë. Nuk i qysh i thu këtojnë nuk është vajtim. Pse po bërtet? Çka dush t'i thuj? Forma është e njëjtë. Dhe sensi është e njëjtë, vërtet. Mundën pak fjalë me ndryshu. Po qëllimi në shesh, në treg, ka dalë dhe ka bërtit, ky tash mohet minarës plus merr pare. Ai pa pare ka bu, ky plus tash halo me pare. Edhe njerëzit mendojnë, a feja islami që shtu po thoj ka, eudhu billah. Vetëm po shumë fishohet harami. Se ti po bosh shkak që dikush me pas informime të gabume për islamin. A nuk arsyetohet, po vetë fakti se kë shembull, filon personi, ajo është person e din fenaj, s'ka mjekër. Ai një e ka haramin, e ka dënimin, a dënon e falë Allah e din, por kryesore ka bu haramin që nuk ka mjekër, që po ruhet. E dyta, sa vetë që te marrin ato për shembull, vetëm sa i shumë fishohet atina mëkati. Nëse një vetë i bon 2 mëkate, një vetë që po bën mëkatin, 2 personi caktuar po merr si shembull edhe po e pason ato po bën mëkatin. Tu mendu se ai din. Se bon 2, po bon 3 mëkate. Nëse 4 vetë, po i bon 5 mëkate. Pra, sa vetë e marrin ato për argument, plus një ai vetë që e bon, aty para mendon se tash ku del shifra e mëkateve. Sa shumë fishohet, edhe sa trashet mëkati. Pëlqehet që ai i cili i lajmëron me thonë bëni istikfar për vllaun tuaj i cili ka vdek. Sikur se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Astaghfirullah li akhikum, kur ka tregu për Nejashiun, ka thonë bëni istikfar për vllaun tuaj. Sepse e dini Nejashiu u përmend Xhaferi, kë rol vendimtar kë kalu në Abisini, Etiopinë e sodit, se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hijreti i parë nuk është Medine, është në Abisini. Shkoni atje se atje është Nejashi udhëhec i drejtë, për drejtësinë. Nuk është emri i tij Nejashi. Sultan filoni, Firauni, filon faraoni, edhe ky Nejashi, ashtu e kanë pas udhëhecat thirrjen, titullin Nejashi. Edhe këtu tash po kthehemi te kjo betejë e Mu'tës, e cila betejë është subhanallahu, ka qenë betejë shumë e madhe për shkak të numrit të luftarëve. Prej muslimanëve tregum kohën e ka caktuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se udhëhec 3, kanë qenë 3000 vet.
3.000 sahabe. Ndërsa prej krishterëve kanë qenë Bizantin 100.000 dhe 100.000 prej krishterëve arab. Gjithsejt 200.000. 200.000 me 3.000 vetë. 3 vetë me 60, me 200. Një me 67, para mendu. Edhe bilanci përfundimtar, prej sahabëve 13 vdekur, a prej atyre 3.350. Kjo është dukëm këto shifra të pakapshme, parajnë muslimat për e bojnë qefin vetës. Nuk ka të muslimat. Nuk ka kush e tregon të vërtetën si kur muslimat. Ndë këto gjeneratat para. Edhe këto është pa pastaj aftësia për udhëheqje të luftave të Khalid ibn Velidit. Ka fitu, jo se kam fitu, është tërhjek armiku, po e ka shpëtu, apo shë vetëm 13. Ka bo taktik, e ka ndru, se kur ka vdek, kur është vra edhe Abdullah ibn Revaha, cilin si udhëhes të tretë e ka caktu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i katërti s'ka, metëm tash. Duhet në krye, duhet dikush me dal. Shembull, me fal namazin tash, edhe këtu duhet dikush me dal. Nuk mund me met pa udhëhec. Krejt sytë janë drejtu ka Khalidi. Edhe ka thonë, shpejt e ka mendu taktikën, strategjinë që ka me bu. Krahë djatë del në krahën e majtë, krahë majtë në krahën e djatë. Rast e para dalim mrapa, edhe këtu mrapa dalim për para. Kur kanë dal, kështu e kanë bu shpejt këtë manovër, edhe tash e armiku, po lufton, mirë po tash po shef tyra treja. Kur kjo mbo këto manovrime, këto lëvizje, në qoftë në kom, qoftë me kuaj, plohën qotë. Këta kanë mendu se ju ka ardhur përforcimi. E ka prit këto, Khalidi. Thot pastaj prit një urdhin kur thomune mu të rjekna. Se ata ju në të rjek ata. Tu mendu, vërd, ku me di qarë për që so bonun tash. Veç këta që ka na bojshin, tash edhe përforcimi, apëshe 13 me 3.350. Edhe kanë shfrytzu këtë huti të armiku, edhe jonë të rjek. Shumicë ndërmu se jonë të rjek, ka pasër plagosën 100%, mirë po, vetëm 13 vdekur. Po, mute është me 100 kilometra në larkë, prej Medinës. Po si me thonë, në gjami tash, i kam ledhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si me thonë, transmitim drejt për drejt. I ka dole ekrani atina, i po shek krejt që ka po ndodhë. Edhe po ju tregon. Po thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, si parzit, po vim, po vazhdoj, e cekëm pak ma për para, u vra Zejdi, po kur u vra, po sibe Zejdun shahiden, festagfiru leh, festagfire lehu nas. Ra shahid, pejgamberi sallam, po e vërteton, po e konfirmon shahid lëkun. Se për ndryshe, duhet me thonë, inshallah shahid, nuk e dim. Po në këtë rast, s'ka dyshim se shahid. Bone istikfar, ka thonë, për te, edhe gjithë. Allah me këfir lehu, kanë thonë sahabet, prezent aty. Thume e khdhe e liva Gjafer ibn Ebu Talib, fe shedde ale l'kaum hatta kutile shahiden. Edhe ka luftu, ta shtu nuk po tregon detaje, ka transmitime tjera, ma detaje, ja kam prej dorën e djathtë, e ka marrë me dorën e majtë. E kam prej dorën e majtë, tash, jo se këtë krejt naltë në supë e kam prej, po nërës qetull e ka shti edhe të dorës djathtë. Deri sa, kështu e kanë mytë, ko maru nuk e këqyre sa pla ka pas në trup, po thotë pejgamberi alayhi salam, edhe në këtë moment tash, na kur po flasim, jem këtu zbashku, ajo është të fluturu, sepse Allahu thot ja ka zavendësu ato 2 dur me 2 krah, Gjaferit. Eshhedu lehu bi shahade, dëshmoj se ajo është shahid, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Festakfiru leh, boni istikfar për te. Allah me këfir lehu,
Allah me këfir lehu kanë thonë sahabet. Po kanë bo istikfar. Thume akhadha liwa Abdullah ibn Rawaha. Fa adhbata qadamayhi hatta qutila shahidan. Dhe këtu ka të transmetim të reddede, është friksu pak. Nga kjo ngjarje, 3.000 me 200.000, ama këto kanë gjatë Allah alem sekunda. Pastaj, se ka qenë edhe Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu arda, ka qenë edhe poet i madh. Aty për aty ka thur poezi. Pjep vullnet vetës, edhe tjerëve. Ka kalu vetëm pak ajo. Edhe pastaj, fe edhbet e kademej, u përforcu, përqëndru, fuqishëm e kom, ka najtë në tokë. Pra, jo me uluhat, edhe ka ra shahid. Fe stag firu le, bën istikfar për te, thume edhe kam bo istikfar, sahabët edhe për te. Ka transmetime për këto momente kritë shkurta, pak që është friksu, një shkollë është nër ata 2 të partë. Çka do thot? Allahu gjykon me drejtësi absolute. E ki një ditë ma shumë agjerim, për që atë një ditë kimi u pagu ma tepër. E ki një sejdë ma tepër, për që ato e kimi u pagu. Qysh Allah e din. Po, nuk mund të më bo baras. Pse? Drejtësi absolute. Drejtësi absolute. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e mur udhëhecim flamurin Khalid ibn Walidi, o lem yekun min al umara, nuk ka qenë e caktum për udhëhec. Huwa amara nafsa, po thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai vetën e caktoi udhëhec. Thumma rafa'a Rasulullah sallallahu alajhi wasallam asbi'aihi fa qal Allahumma huwa sayfun min suyufik. I kanë ngrit gishtin tregues pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe ka thonë, o Allah, ajo është shpat për shpatave tua. Për Khalidin. Fansurhu, ndihmoj. O Allah. Femin yawma idhin summiya Khalid Sayfullah. Për asaj dite e kanë quajt Khalidin Sayfullah, shpati e Allahut. Kush i pari? Muhamedi alayhi salatu wasalam. Pra, këto e ka cek argument Albani këtu se kur të lajmëron, mirë është ai lajmëruesi me thonë bën istikfar për këtë vëllain i cili ose motër kush ka vdek. Pra e tregum cilat raste lejohet, thamë edhe ka raste kur është obligative se jetë aty gjenazë s'ka kush e lan. S'ka kush qefinu, s'ka kush ja fal. Në Gjashiut se kanë la, se ata popullit ti nuk kanë ditë, islamin fsheraz e ka majtë fshet, në Gjashi. Qa ditë, moment kur ka vdek, Gjibrili, me shpallë e ka kuptu pejgamberi sallallahu, ati s'ka kush ja fal gjenazën, edhe këta e kanë fal lil gaib, në munges quhet. Pra, ka në disa vene, e falin gjenazën për zdyti për sreti. Kjo gabim është, gjenazja falet vetëm ati të cilit nuk ka pas, ati ku ka vdek nuk ka pas, kush me ja fal gjenazën. Po dhe pejgamberi, do të vinë këto raste në pika kapitujt të ardhshëm. Përsun të me kaq, mos të fillojmë tash se ne atë si në gjys, kapitulli i radhës është Alamatu husnil khatime, shanet e përfundimit të mirë. Me cilat shane, kur vdes njeriu, kupton se ka pas përfundim të mirë. Wallahu ta'ala alim, sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Dhe pa haroj me lonë edhe nëse ka pyetje që edhe ato nëse s'ka pyetje atë e nalim. Unë kam një pyetje. Po ordna. Këto postimet në rrjetet sociale a lejohen për njëfte në rast të vdekjes? Po. Më varet me çfarë qëllimi lajmëron e poston.
Allah halem, po lejohet ndoshta edhe pëlqehet për me pas ma shumë, po foli tash për besimtar, praktikant, me pas ma shumë xhamat. Do ta shohim, do të vinë edhe kapitujt, nëse në shembull 40 vjet, cilët ja falin xhenazën, cilët nuk i kanë bërë shirk Allahut, ata janë dëshmitar për te. Krejt më varet prej qëllimit. A këta që nuk janë praktikant, ata zakonisht e kanë edhe për... Kanë ndryshu, shumë kanë ndryshu këto gjana. Ndjenet kanë ndryshu. Shembull, thot Uthejmini rahimehullah, gjithkujna, çdo njenit prej familjes bile, edhe nëse është prej familjes, nuk bën çdo njen me ngushëllu. Ka bile ndoshta mundohet është gëzuar që ka vdek. Ka ardhur një moment shumë interesant, edhe po e hup atë efektin vetë edhe pamja. Ata cilët familjar me thonë, për herë të fundit kur e ki pa, se ka qenë i smut, kur e ke vizitu? Ty po të dhimë ta? Se ki këshyrë, se ke respektu se o ko një gjallë tash po të më për zvdekuri. Ja, qysh me thonë ty mos u mërzit. Te këshe desh, te këshe vizitu. E këshe pa. Apo kupton? Mundodh me muj. Ku me ditë se ka pa. Kur esha aty bo 20-30 vetë. Ose një lofë ceremoni një farë si teatr. Për fatë keq. Me përjashtime ku shkojnë hoxhallarët ose ndonjë fetar diçka në fjalë, se për ndryshe a sporti, a politika, a çka nuk flitet aty. Për çka ka hupe edhe efektin. Na soro se ma mirë është hiç mos me pas pamje se tu e pas parasysh pak vete ju dhimbët aty. Do vende u këtu të na ju kështu kanë ma disiplinë. Kështu në përpome, sa në janë ma shembull sfoli të shka. Ja, ja, 90% jas. Edhe dimët prit, edhe... Po, pret. Edhe sfullin me zveti, për shembull në di, për shembull të na fullin, të familjen, personalisht. Po në do familje tjera, për shembull të zogjak të sfullin. Të Mikullës të sfullin. Hajde, nejse. A i në një qizim? Po, dhe.